4 të plagosur rëndësh bilanci aksidentit të ndodhur në aksin Shkodër-Koplik në afërsitë e fshatit Gril. Nga shpejtësia tej normat lejuar dhe një parakalim i gabuar i mjeteve ka ndodhur përplasja mes një mjeti tip Volkswagen dhe një tjetër mjeti tip Maserati. Nga ana tjetër policia e Shkodrës ka mbërritur në vendngjarje dhe në bazë hetimeve të kryera mësohet se shkaku i aksidentit ka qenë shpejtësia tej normave dy mjeteve dhe manovrimi i gabuar në rrugë, ku për pasoi kanë mbetur plagosur shtetësit miniciale RM 30 vjeç banues në Koplik, shtetësi miniciale EÇ 32 vjeç banues në Grutfush, shtetësi GI 50 vjeç banues në Vrak dhe shtetësi inicialet EMN nga fshati Grutfush 23 vjeç. Këta shtetës ndodhin në spitalin e Shkodrës dhe sipas informacionit gjendja e tyre është e rënd, por jashtë rrezikut për jetën. Aksi Shkodra Hani Hodit është ndër akset më të rrezikshme sa i përket aksidenteve, sidomos segmenti Shto i Ri deri në Vrak. Sipas informacionit nga spitali rajonal i Shkodrës, disa nga të plagosurit për shkak të dëmtimeve dhe frakturave janë dërguar edhe për mjekim më të specializuar në Tiranë, ndërsa hetimet vazhdojnë.